Bashkësia lokale e fshatit Qajl ka shpërndar 50 pakë ushqimore për familjet në nevojë në territorin e komunës së Gostivarit dhe disa fshatra të komunës së Vrapçishtit. Ky aksion humanitar ka ardhur përnder të muajt të shenjtë të Ramazanit dhe njëti ishte financuar nga bashkat detare Mirtezare Xhepi nga fshati Qajl, i cili jeton dhe vepron në Zvicër. Kryetari bashkësisë lokale të këtij fshati Sinan Elezi bëri të ditur se çdo pakë ushqimore ka vlerën e 50 frangave zvicerane dhe se ky donator ka ndihmuar vazhdimisht në të gjitha trevat shqiptare ku ka pasur nevojë. Ky donator i syet ta paqeta ushqimore për këtë muajin e shenjtë Ramazanit është donator Murtezan Rexhepi, si kontrafashën e paparat, një donator e në Bamirës, çdo kontribut për popullin tonë ka dhënë, prandaj unë si kryetari bashkisë lokale, nemnin tem personal, nemnin e këshilltarëve, këti bamirësi në këti donatori i dëshiroj një jetë të lumtur, shëndet të plot dhe pasunui sa ma shumë të japë edhe këti, se Zoti thot e me një duar, ajtë tep me diduar, ke ki bamirës, në ke ki donator, Zoti i ka dhënë se ka qëmë kontribut si ma i madhë këti të rajonit Gostivarit. Elezi tha se ky është viti i tretë me radhë që Mirtezan Rexhepi ndihmon nevojtarët në vendlindje gjatë muajit të Ramazanit. 2500 e franga, 50 franga e ka pakën, kjo në kosal radhe e parë, kjo e treta herë që jep ki bamirës Mirtezan Rexhepi ka për nevojtarët, me gjithmon është afër nevojtarëve dhe afër shqiptarëve, ka do që jonë, ki ka qënë kontribuosi mai i maf i këti rajonit të Gostivarit. Për zhvillimin e këti aksioni humanitari ishin harxhuar 2500 franga zvicerane.